Diana Qili, do të merë në shqyrtim, bretate të cilë e shënojë një hapë rëndësishëm për para, drejt funksionalizimit të gjukatës e lartë dhe fuqizimit të gjukatës së posaqme për korupcion dhe krimin e organizuar. 35.000 dosjet e mbetura stok në bodrumet e gjykatës së lartë ju ndizet drita jeshile. Të premten pritet që KLG të dërgojë në presidencë emrat e parë nga radhët e gjyqtarëve për të marrë dhe pëlqimin e presidentit përpara se të bëjnë gjyqtar. Këshilli i lartë gjyqësor ka marrë vendime të rëndësishme, ndërsa pritet që brenda 2 ditëve sot dhe nesër të pikëzojë dhe intervistojë 3 emra: Sokol Sadushin, Ervin Pupën dhe Ilir Pandën për t'i dërguar më pas në presidencë për të votuar si gjyqtar në gjykatën e lartë. Vinë nga radhët e jo gjysorit, dërsa një tjetër vendim i rëndësishëm është marrë për të zëvendësuar 14 vende vakante që vinë nga radhët e gjyqtarëve. Por ka pasur debat mes gjyqtarëve, me Dibici, një gjyqtar i vjetër, po ashtu i cili vjen nga radhët e gjykatës lartë sot, antar i Këshillit të Lartë Gjyqësor, ka kërkuar të hapen 14 vendet një herazi. Ndërsa Ilir Toska, një tjetër antar, ka propozuar që të bëhen hap pas hapi, duke nisur me 6 e më pas me pjesën tjetër, pasi sipas tij një pjesë e madhe gjyqtarëve ende s'kan kaluar vettingun dhe edhe nëse hapen gjitha, nuk do të ketë kandidat. Po ashtu, KLG vendosi që të hapte garën për 6 gjyqtarë të cilët vinë nga radhët e gjyqtarëve për gjykatën e lartë. Por ky vendim, sipas antarëve Brunilda Kasmi dhe Medi Bici, do të duhet të ishte për 14 vende, pasi kështu jo vetëm vjet në funksion gjykata e lartë, por përshpëtohen dhe plotësimi i gjykatës kushtetuese. Aktualisht, gjykata e lartë përbohet nga 19 vende, ku ka vetëm një antar funksional dhe ai është Ardian Vërani, me mandat të përfunduar. Me 3 emra të rinj nga radhët e jo gjyqtarëve, pritet që të vinë në funksion dhe 3 kolegjet përfshirë atë penal, civil dhe administrativ, të bllokuar për më shumë se sa një vit e gjysmë.